Ki, patasmonash. Ja, që da, ja. Nuk e di. Ti e ki me veti? Na sot shumë thjesht. Okej. Unë e di që ti ki me dit. Nuk ka kam, po vrapon ton ditën. Puct, Jo. pucat. Sa, bravo, sa inteligent, ama nuk ka në këtë rast puc. Qashtu diçka, mo? Tujat. Jo. Nuk ka është me lidhë, se as pa lidhë. Yes. Ja, që Se më nësë ja po pra ka kanë qizë. shumë e thjeshtë, Ama ato se nën kam. Qysh a bën edhe njërë pyetje Jo, se nuk ka kam, po vrapon ton ditën. Menja. S'po Po di për ajo na nuk. lezonin pak. Jo, nga. Nuk ka kam, po vrapon ton ditën. Ti e këshyr, e merr me veti, e ki, patasmonash. Ja, që da, ja. Ka një herë lash me ta, ka një herë s'lash. Ja, që da shti jo shumë prallës. S'po di olla. Menue mi, unë e di që ti e di. E di më krejt, po Jo, që da ti, ama jo, që da unë e di që ti e di. Ti e ki me ndjerë shumë zgjut, beson. Kur thush, Ja, kur ta ja. thamën e që ato, e ki me veti. E ke po, Qash po tash, o? momentin kur e Veç pak. e qup. Tash po tash, ë? Se këto, mos u thuj. Ja. Jo. Ma. Mos u më ngushta kush është i deska. Ora bre! Ma bre. A lahesh me ta? Ka herë. Beso si, a thash i ka një herë lahesh me ta? Ka herë, o, ja. A më nësh pa orë? Jo, ti be si pa kry, pa Ajde po që të e tita. Unë e thënë jam të ta po, pas kësë nga më ja këshirë dorën. Ah, shumë e A ke fani, a disha që e dete? E ke po, momentin që ta lipsh me Ja, kajt po ta nonën. lipë së në gjë. Ja, sak. E vjen mirë. Ta zemrën, trujt zoti. E jo të dashur me që rreni me neve, se tash me çfarë pyetje po shkojmë, e jo, na ndiqni neve. Përshëndetje. Jo, përshëndetje. No, pyetja është kjo. Nuk ka kam, po vrapon ton ditën. Kush më nuk ka? Nuk e di. Ti e ki me veti? Po vjen keq, Okej. nuk e di. Pa që ata s'më është me bë kurgjo. Mat. Ora? Bra. Që suta. E veç pak. E i na drejt për drejt. E I kam falë.